men edhe kohën e zogut. Është e re. Paska dhe sytë. Paska sytë e shkruar. Ke punu tufin? Po. Po qa viti, qa datë lindje je? Po? 91 vjeç je. Po, për zotë. 91 vjeç, 91, do ta bëj u llogarin tani si i bie 91, do më thënë 100 vjet i bie 25-a, 25-a, hiqi edhe 9 vjet, 34, 1934 je. E ma men kohën e zogut? Ja. Se ma men, a? Ja, ma të rëmu jam. Ashtu. Si i thoni ju, ma të rëmu. Po. Po, unë kam tek në unë, unë qash më zërë, po në një njerë. Po ku ke punu? Të vinë kë vërës e reja poshtë. Të finë ke vërrez dhe reja, gjithë kohën e komunizmit, a? Sa vjet ke që ke dalë në pension? Kom më dhë, kom, më, ka, akoma më ka dalë e mirë. Edhe më me djali, djali që që me bërë kush e bërë. Po. Që e më kurë. Miru pafshim, pa që jetë gjatë, E, valla, 100 vjeç e më shumë. E, valla. Miru pafshim, miru pafshim. Të bëjë Zoti marë. Rrugën e keni hapur. Rof, faleminderit. Faleminderit. Zonë baron më.